Plazhet e rilave ka qenë një nga më të frekuentuarit për të kaluar pushimet para viteve 90. Tashmë në këtë zonë kanë nisur ndërtimet në faqen e Kodrës nga supermarketi privat, ndërsa mungesa e investimeve nga Bashkia e Durrësit është e dukshme në pjesën tjetër. Kabinat ku kaloheshin pushimet janë shtruar në apartamente panimi, ndërsa përveç asaj çfarë ka udhëruar natyra, në këtë hapësirë nuk ka ndryshuar asgjë. Mungesa e infrastrukturës rrugore, që është një shqetësim për banorët, është në të njëjtën kohë edhe një pengesë për drejtuesit e automjeteve, duke bërë që gjatë sezonit veror numri i vizitorëve të mbetet i ulët. Edhe vetë banorët e zonës shprehen se që nga koha e komunizmit nuk është vënë dorë, duke bërë që rruga të amortizohet. Shihni si është rruga këtu, katastrofë komplet, çfarë duhet më pa më këtu? Këtu është me ikë natën një ditën. I makinë ka lënë këtu po turni madh. S'ka vënë shteti asnjëherë dorë këtu. Çfarë më i boksat? Ne rrobat këtu bëhen gjithë plun. Kodra shkëtë s'ki që bëngë të masat s'me shteti, as me vetë. Që ku ka komunizmi, as një më të fjallë. Se si edhe shtë shiosh vijën bregdetare në këtë zonë, duhet të mendosh dy herë, pasi udhëtimi me automjet në këtë segment rrugor është një aventurë më vete, që do t'ju kushtoj, pasi në të kthyer, daljes e parë, do t'jetë një servis makinash.